Se kemi një vlog të ri. Të mbrapa është Klajti, që ka erdhur që dje në Tiranë. Të është motra ime, Angela Akë. It's me, I'm your favorite YouTuber, it's me, and Claire. Pse e thashtë e kanali jotë? Klajti erdhi për 3 ditë këtu në Tiranë, sepse binte Pashkët. Pashka katolike. Edhe me që kishte pushim, tha të vje dhe aji, me që ishim edhe neve këtu, edhe të rinë të gjithë Pashkë dhe të dalim e të bëjmë gjërat bukura, si që dollëm edhe dje, vajtëm një gjiro në Tiranë. Sot vajtëm për kafe në mëngjes, tani jemi këtër në shpi dhe do bëjmë i gati, avash avash, të shkojmë një gjiro në Elbasan. Që do bëjmë në Elbasan? Do shofim qik Elbasani, do takojmë njërës të mi, njërës të tu. Edhe do ju marrë edhe atje me vete, shpresoj të gjejmë edhe të një të përdorur të shkojmë do një gjiro. Dhe i sepse, ka që ditë në Tiranë nuk kemi vajtur në asnjë të përdorur edhe nuk jem shumë mirë për këtë gjë. Dje e kaluam shumë bukur sepse vajtëm përsëri te Hana që ju kisha treguar te vlogu i kaluar, sepse na pëlqevi shumë si lokal, si ju thash, edhe kafja, edhe njerëzit, edhe ambienti në përgjithësi na pëlqevi shumë. Të Klajti që nuk kishe vajtur, pëlqevi? Shumë. Edhe mbas Hanës vajtëm në një restoran që i gjeti motra në Instagram, që edhe atje ishte mrekulli, mua më pëlqevi shumë vendi, ishin të gjitha me ngjyra pastel, roz, jeshile, edhe ambienti atje ishte shumë i bukur. Nuk e prisja që kishim kaq lokalet bukura në Tiranë, nuk e di pse. Hangrem Pasta ishte restorant italiane. Më pëlqevi shumë pjata që mori motra, që mori, si që e shekla? Karamelle. Karamelle. Me që ishin ato? Me mishpule më duket, me spinaqe, me diçka tjetër nga lartë. Edhe krema di pistakje më duket. Po, ajo e motrës ishte mrekulli. Mrekulli ishte, më pëlqevi shumë. Edhe kaq. Po shkojmë të vishemi, të bëhemi gati dhe të ikim. Je i lumtur që erdhe në Tiranë? Po, shumë. Je i lumtur? Thuaj të vërtetën. Vërtetë, jam i lumtur. Pse më afron? Undën e kam të vogël tani. Nuk më kap. Ja ta shikojnë nga ana. Ah, francese. Francese. Francese është kështu. Si ndihesh? Mirë. Ah, mirë. Pse të dritet dora? E kemi në familje edhe motrës. Leani ka gishtat kështu, ka thë ja 7 herë, edhe kur bank foto, bank kështu. Të ke shtur. Si T-Rex. Të ke shtur. I tried to be your everything, am I everything I sold out. Now just look at me, I'm a ghost when nothing. Kemi arritur në Elbasan, ndërkohë nuk ju kam folur fare, sepse jemi veç në makinë, gjetëm trafik në rrugë, edhe kemi bërë shumë orë të vim, pastaj kishim disa punë, tani se ikëm nga shtëpia e Hallës, që vajtëm për një vizitë, edhe po vdesim për bukë. Se ka vajtur ora. Sa? Like 4:30. Like na hajt bukë. Edhe kemi ngrënë veç mëngjes te Melisa. Unë kam ngrënë një baklava te Melisa, një copë kaq. Edhe tani po shkojmë të hajm suflaqe. Suflaqe? Suflaqe. Okej. Po shkojmë te Dino. Te Dino. Te Dino. Qi son? Double son, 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 son. Double son. Mishpule. He motra, do e mbarosh këtë suflaqen? Nuk e di. Nuk e pak si shumë e madhe. Ja. Si tepër shumë e madhe. Ah. Po, shiko, me urin që kam, mbas edhe mbaroj. Dhe mbas që nuk e mbaron 50 euro. 50? 50. Motra, pjatë e ima shbosh. 50 euro të lutem. Nuk e prisë. Pozicime. U quam të një, po ikim një gjiro të kalaja, si kemi kopa vajtur, të bëjmë një kafe. Tu, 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 tu. Can't be found. You stole every bit of me. Now I can't remember. Ooh, who I am, what I like, what I do, what I'm like when without you. Ooh.
vendi, është plot me turista. Ku e di çfarë po bëhet këtu në Elbasan? Jashtë turista, në Tiranë ishte plot në qendër kur vajtëm, plot me turista. Këtu te Kalaja vam të paktën 50 veta. Prof shmotra. Bravo. Bravo. Jo, jo, ka filluar edhe po shumë, eh? Bravo. Bravo. Zafa quhet. Po. Dhe nuk ishim erdhur kur këtu. Na tha Klinti, kushëriri jon, nuk e di po e kam thënë, po erdhëm në Elbasan bashkë me kushërirët, erdhën na morën, erdhëm këtu. Ka disa statuje tani. Kjo është Skënderbeu. Tu kemi lek Dukagjinin. Këtu vallaj mos më gjykoni, nuk e di kush është. Erdhëm këtu që të shkojmë në kinema, të shikojmë filmin Ermal Mamaçit, që quhet Dy gisht mjalt. Dy gisht mjalt, që kemi parë të parën, erdhëm të shikojmë të dytën. Un tani po më pyetet, nuk e mbaj mend të parën. Fare. Zero, po kur ju them zero asgjë nga e para. Po un do shikoj të dytën barabartë dhe po më erdhi do një gjë në mend, okay. Po s'më erdhi të flej pak gjumë, do ik. Ka ai filmi që do shkoni në muajin e mjaltit edhe i thoshte dy lloma. Një llom. Modra, nuk e di sa vjeç isha kur e pash. Po hajtë se 2 vjet kanë kaluar, 3 max, ha. Ah, nuk mbaj mend. Edhe. Edhe ç'a deshat them? Harova. Un ç'a deshat them? Nuk e di. Jemi mirë. Jemi shumë mirë. Yes. Bën pak ftohtë këtu që ta dini, të vini pak me palto, se un erdha me palto, mirë që e kisha marrë me vete në makinë. U trek erdhur me një xhaket elegante dhe është kështu tani. Po drita. Jo. Bën pak ftohtë, ka pak erë, po është bukur. Mundeni edhe ta hani këtu, të pini diçka. Ah, po, ka edhe atje që thot pica, edhe është shumë e bukur. Ja, pica, ande ka restorante të tjera. Tu ka një akademia Rozafa që nuk e di ç'a është. Klienti më tha që është kopësht. Kopësht. Që të e, gratë që punojnë këtu, mund të sjellin fëmijët e kopshtë të punojnë. Ah, bravo. Po. Shumë ide e bukur. Po. Bravo që e kanë menduar. Po. Edhe vazhdojmë, vazhdojmë. Arritëm në kinema. Duket shumë bukur. Është e gjitha vintage, e vjetër. Në përgjithësi i pam edhe pak emrat sepse këtu ka shumë struktura. Edhe në çdo ndërtesë ka lart një emër. Edhe janë gjithë emrat të tipit Andika Filata e kooperativës. Këtu kinemaja e ka emrin Kino Studio. Edhe më pëlqen kjo që e kanë mbajtur kështu, të vjetër, pak të traditës. Të traditës. Te restoranti ishte shkruar mensa e kooperativës. Po. Ja, shko brenda ta shofëm njërë. Si është, në kinema do jemi vetëm ne me shumë mundësi të s'ka njërës të tjerë. Shumë e bukur, është edhe këto nga lasë që janë të pikët filmat, po ato filmat të vjetra. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. First spin. Hatë se duke mi ha, exagero. Paranormal, pa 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 paranormal. Pa na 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 na. Ore. E, duat them që u këthem në shpi. Duat ju them që unë të një dojë të bëjbaj dhe do flim që unë pasaj, që ore ka bajtur 11 e ca. E u këtoni juve që e kemi exagerar pak si shumë. Desha them për filmin që pam. Tani nuk e di po do më gjykoni për këtë që do them. Nuk e di. Në base më gjykoni. Se, okay, këto janë gënomes. Si janë mendime, janë gusto, janë preferenca. Po, preferenca. Tani mua, filmi. Më më pëlqeve dhe shumë të drejtë. Dhe me thënë, okay, nuk ishte film komike, si themi, komike. Komike. Komike, komik. Për mua. Ishte, nuk e di. Nuk në pëlqeve shumë. I pari ishte me i mirë. Të pari nuk e mbaj mend që t'ju them, po, më pëlqeve më shumë i pari. Se nuk e mbaj mend fare, kështu që nuk dua të them do dallak. Qish nuk është komiciteti që na përshtatet ne, pa ju gjykuar, pa thënë që nuk është komicitet i mirë. Thjesht nuk na përshtatet ne, vëlla, çfarë them tani? Nuk kuq mande as me aktrimin, po. Më duk sigur ishte diçka që do ta shikoja në YouTube, jo sigur do ta shikoja në film. As skenat, të thuash nga ana, domethënë. Ui, bëj më të bukra unë. I bën më të bukur Klajdit. Qeshje me disa budalliqe, po nuk është që ishte edhe kishte edhe momente që nuk të mbante, kishte shumë momente po. Që nuk të mbante filmi, nuk ta mbante interesin atje, domethënë ishin momente, pauza shumë të gjata ose një skenë që mund të bëheshë brenda 5 sekondave, që bëheshë brenda 3 minutave.
Edhe ishte shumë e ripërsëritshme. Do me thënë edhe ato batutat ose shakat ishin të ripërsëritshme. Për nejse. Preferenca janë. Preferenca janë Elvana We Love You. We Love You. Kaq fola shumë honest review. Honest. Honest. Jo honest, honest. Natën? Natën. Natën. Ku, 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 po shkon pa mu? Ne sot do zgjoheshim herët që të mos humbëm ditën e të bëjmë una një video edhe pastaj të pim kafe të dalim në qendër e gjarë. I thash Klajdit, Vurazile, më tha Klajdit, Vurazile, s'ku jemi Shqipërinë asë Klajdit. E më thënë, 8:30 Vurazile. Super, thash, yll. E Vurazile. E Vurazile. Po thjesht nuk u zgjoha as njeri. Edhe ora tani që flasëm është 10:00. Bukur. Por, barabart, mirë mëngjes nga një ditë tjetër. Jemi zjuar, jemi dheshur, jemi bërë gati, po shkojmë të pim kafe. Edhe u lueva pak una, sepse thash, të përgatitëm që tani për videon e motrës, se si u tha motra do filmojmë një video për kanalin e saj. Por tham para të shkojmë të pim një kafe të zjuajemi pak, të hajmë ndonjë gjë, edhe pastaj të shkojmë më shumë energji të filmojmë atë video. Pastaj do shkojmë edhe për kafe të dytë, themi në qendër të Hana përsëri, se atje kemi ngelur ne. U ka ndryuar ora sot re. A ka ndryuar ora? Sot ka ndryuar ora. Ka ndryuar ora. Po çka ka ndryuar ora? Po ka ndryuar ora, Kla. Po prandaj është era Elena në orën 9:30, se normalisht është 10:30. Po ti pse nuk u zgjove? Po una, u zgjova unë para sot. Ata kishin vanxile, unë u zgjova para sot, që ta dini këtë. Sarranda, lemoj del vina, e kush ta prishi ty bukurina. Qa janë këto periuda Vines, qa rishin ato? E, musically. Musically. Tuk, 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 tuk. Lemoj Sarranda. 2000 years later. Mbaruam me videon e motrës, edhe jemi tani këtu në këtë situatë, kështu. Motra këtu po flet gjumë. Nuk po flet, zgjuar jam. Ja, Klajdi këtu po shikon TikTok. Instagram, se Klajdi është boomer, i shef në Instagram. Risa. I shef Risa. Po mendojmë tani që do bëjmë, si do ja bëjmë programin, planin, nuk e di. Bejgim. Klejti është i që pari që po thot, do ikim. E po themi të gjithë, nuk në hajtë shumë buku të shkojmë të një që të bëjmë. Klejti, po mirë, letërim, jo, letërim në shpi. Pasaj, në pas 5 minuta. Ha, do ikim. E temi, orë në plak, po mirë hajmë pak. Mësë këse gjerojmë sot. Shkojmë në restorant të barëm një pjatë të tre, kuptoni. Kishim menduar të shkojmë në një restorant që kishim pare dhe une dhe motra, Kapelit, që është në Dajt. Nuk e tim tani po është e mira, po është e keqe. Kla, do të ullësha të zërin se po bëj video. Respekto pak punë në robit jesh. Po mendojnë. Se i të rësi, unë i parë të në thonë që pak, që punë i që anë hiu atë që bëhet. Edhe haters atë nuk janë kaq të rëndë me ne. Kështu që prandaj nuk na prekin më komentet tuaja. Kemi Klajdin këtu. Ju stërvi, i stërvis gocat i baj. Të forta, të forta. Në shifë që shikon Klajdin. Tu rrisë që shikon Klajdin. Po ndalin, që nuk e se shikon. Tani shikon. Qurëve të tjeri dalin goca këshu. Këshu që bëjnë gjara, këshu Klajdit, të rilë si TikTok i beti, danë në indianë. Pakistanes. E zi që një misterios. Motra, ajo restoranti, ka... Aji restoranti. Aji restoranti. Se është ma shkullor, nuk është për... Tani. Ka ushqim tradicionale. Vërtet. Unë se ti qërka. Unë ti eshe pashtë të bukur e thash. Ti do të ushqim tradicionale. Po, ti e ti që unë vdes për mish. Njerës të them diçka. Nuk jam mirë. Ti s'ka literes meres tu. Si të duken flokët? Të bukura, po nuk i bëjt do të si gjenë. Ka dorën magjike ajo gotës, nuk i ti qëri ben. E, t'ju se më një qëmë, nesër, i këmë burin. Në, dy. Vinë prindrit nesër! Jo, mami me babi në rrugës, po vinë në Shqipëri. Ti është do flejnë në kapështitë sot. E, nesër vinë këtu, e kam fjallë. Po, këtu vinë nesë. Vinë nesër këtu. A, të themi qa do bëjmë, jo, duke duke dalë video. Po mire, a themi nesër me prindrit. Se po vinë mami me babi në Shqipëri? O eo. O eo. Kush është... Kush është surpriza e madhe që ju e nuk e dini akoma? Surpriz!
Jemi gati. Outfit of the day, kam veshur fundin tim, tani edhi që duket si fustan, po është fund edhe është bluz nga lart, fundi është i gjatë deri. Poshtë, kam veshur nga brenda e këtë gjaketën këtu, që është nga Rihuas, edhe gjaketën elegante nga lart që është nga të përdorurat e Italisë. Zara. Zero. Gjaketën këtë do ta mbaj në dorë tani për tani, sepse ka diell jashtë, bën vap, por do ta marr sepse pastaj në dajt do jemi, mund të kemi ftohtë, nuk i diet. Edhe do vesh edhe këto këtu kputskat me kam, që ja vola motrës për sot, që në kam e veshësh këto. Çike përpara. Në kokën tënd do ti vesh këto. Kokën tënd. Kemi thirrur edhe taksi po e presim të vi, edhe deri. Taksia po pret ty të ikësh. Kla. Motra, hajtë edhe ti këtu të tregosh outfit of the day. Si Batman. Njerës për shëndetje, unë jam Angela Colli, kjo është outfit of the day. Batmani. Motra, ime ka veshur një bluzë të bardhë, një t-shirt, pastaj nga lart një jaket kështu të bukur, primer, të qepur, nga lart një jaket elegante të zezë, nga të përdorura. Dhe poshtë ka veshur një fund satin, i gjatë, edhe samba. Samba. So nice. Po janë syzit e mija. Samba. Syzit tante nuk e diku janë. Oho. Oho. Do t'jen diku në shpi. Oho. Tuk, tuk. Skenat që bëjmë ne pamandje. Të gjitha këto skena janë pamandje. Del kamera vetë edhe na prejta. Kemi stërvitur si qepë. Kapelet, në dajnë, kapel... Qa kam këtu? Pazja, flok. Raise a glass, you've made it another year. Arritëm, nuk ishim prononcuar, por se hypi Klajdi lart në tha që ka vend, kështu që po shkojmë edhe ne. Duket shumë bukur restoranti tani që i shikoj nga jashtë. Sytë e mi kanë vajtur të ajo buka atje. Kulaqi. Të ajo kulaqi atje, që është me gjallë nga lartë. Po, pra. Me gjizën që ka këtu, do të alvejnë. Po, po, po. I think I let my guard down. Certain things ain't the same now. Hard to navigate these problems. I'm by myself, you're not around. Her në shpi, flokët e mia janë prishur pak se isha shtrirë. Ashtë edhe montrimi me këtu që është shtrirë. Po flegjumë. Sepse ka zem pak barku. Se hangri pak si shumë laktos. Hangri pak si shumë djathra atje që gjeti. Edhe normale tani e zuri barku. Shtu është kur je intolerant. Unë desha t'ju bëj një review. Se harova. Atje kur vajtëm njerë, në thënë që nuk ka menu. Të sjellin, të me thënë, dy antipasta, edhe pasaj të sillin mishin, në këtë loj forme bëjsh edhe kur kishin vajtur si që që? Smet, qeren shehu në i soli antipastat disa më pëlqen shumë disa ishin, kisht edhe gjera shumë të freskte, kisht edhe gjera që nuk vdicja nuk duhet të vdesë, nuk duhet se duhet të hash diçka të thosh, oh, oh të vdesë o, sa e mirë që është, po, po. Por, në përgjithësi, më pëlqevi. Është një eksperiencë e bukur, ishte vendi shumë i bukur atje, edhe pamja shumë e bukur. Tani, unë them të shtrihem pak, se më ka zënë pak koka, nuk e di pse. Klajdi ka vajtur vetë në kafe, na tha, doni të vini, i tham, jo, që jemi të dyja kështu, të vdekura në këtë moment. Por, Klajdi nesër do ikë, edhe kuptojmë, kështu që deshte të dilte pak me që kishte dhe djell këtu. Edhe doli të pi një kafe, pasaj do dalim të gjithë bashk, normalisht. Unë të shkojmë në qendër të pim diçka. Motra nuk është që vdes në këtë moment të dal, por kupton burin e vet edhe sakrifikon gjumin. Do po qa sakrifica në jetë. Motra, si ndihesh? Ndihem e vdekur. Më keni masakruar këto ditë. Masakruar. Por nuk flas dot, domethënë që janë vërtet e lodhur. Motra ime, zjet në mëngjes, ikën për kafe, pastaj vjen në shtëpi edhe do të flej gjum. Pastaj hanbuk. Pastaj hanbuk edhe do të flej gjum. Pastaj natën flej gjum edhe do të flej gjum. Kuptoni juve? Pastaj thot, neve dalim dy herë në ditë, thot pastaj, "Ah, më masakruat bobo, ç'a bëre moj goc, vajte për dy kafe." Po, si të më kim masakruar kështu me motra. Leana, pa mlo. Po vishë, një të shkojmë të lullishe, nuk e di ku të shkojmë. Edhe më kanë zhuar të dy. Edhe unë jam e nerva në këtë moment. Se sa jam zhuar duhet bëj disa punë që kam. Edhe ja, kam këto të dy. Që më të pëllera. Sot e kanë gjetër të
të dy ti. Po ne të duam si gocën tonë me budallaçka të duam. Si sa mirë. Të goditi me vërtet. Pak kështu. Ja prit ta bëjmë pak kështu. Hajde këtu. Ja ta pesë shënzë. Kjo është situata çdo ditë në këtë shtëpi, çdo ditë. Një ditë pushim. Një ditë pushim nuk kemi. Ja, edhe pastaj përqafojn. Për çaputje. Kla, po vazhdove kështu, do shkosh vet pastaj në blok që do të pish diçka ti, te bloku. A, do shkosh vet? Okej. Shkoj. Shko vetë të shkoj. Se kam frikë, të shkoj vetë. S'ke frikë, po do mërzitesh vetë. Nuk ka lezet vetë. Që do bësh vetë? A, po gjete ti, shoqeri. Nuk gjej. Jo, nuk gjej. A, është simpatik sa jam. Po, po. Hyrëm në ashensor, zpritëm, bërë me 2-3 metra në këmë, që nuk janë shumë, e pastaj i tha Eliana, po unë kam arruar telefonin në rekë, shumë që tani për e presim këtu poshtë. E desha thjesht të them në këta video që motra ime është mega haraqe, kaqe. Tani në këtë moment nuk ka arru telefonin, do këtë bajt deri lartë, edhe nuk ka kontroluar mirë çantën, edhe kishtë në çantë, do këtë prapë. Mund të ndodhë, vërtet mund të ndodhë edhe kjo. Rebur. Do ikësh nesër. Rebur, do iki buri. Mos ik reburi. Ri. Do iki. Ço don aty? Kocsa do ikësh? Kocsa do punoj. Kocsa do punosh. E, dakord me ty jam, po. Ka marr malli për lushën. Ku ishte? Ha. Te kalathi. Te kalathi ishte, ha, të keqen motra. Wow! Ki po. Ki. Hajde, motra, gëzuar. Gëzuar në të mira në gëzime. Në dasmën tënde, në një fëmijë. Dasmën tënde. E ti me një djalë. Kam djalë. Mashallah, e kam zi kaq, mashallah, 35 kile të shumë. Motra, me jetë a kesh djalin? Rofsh, falem dhe atë lëngoja, tani po më knaqë. Tani, jemi në qender. U qëm nga kafja nga lulishe që ishim atje të fresku të vëndion. Edhe erdhëm në qender sepse do takojemi me Danjen. Edhe me motrën e Danjes. Po, me Aleksën. Me Aleksën. Edhe kemi erdhur të piramidat. Shikoni, atje mbrapa diku. Se si kemi parë asnjëherë. Nuk kemi erdhur kur këtu neve. Edhe thamë që nuk kemi erdhur. Pse të mos vim? Ah, kla. Si ide, kishim neve kështu. Kështu që po presim edhe Danjen me Aleksën, që kishin vajtur në shtëpi se po na prisnin, ne u vonuam pak se kishim disa gjëra të tjera të bëjmë. Plus shumë kështu me secrets misterioze, secret. Gjëra që nuk mundem të them akoma, ah. Por dikur do t'i shikoni edhe juve. Dikur do vi ora t'i shikoni të gjitha. Grupi është para. Ikëm nga piramidat sepse siç kuptuam lokali që ishte atje lart, ishte mbyllur, ishte deri nga ora 10 e hapur, edhe neve jemi vonuar siç u thash. Kështu që po ecim tani të shkojmë te stadiumi, të ulemi në një lokal atje, nuk e di unë. Do na çoj Danja që i di këto gjërat. Eliana do më bësh i tost. Aman, aman më qafsh mua, të lutëm, a një mirë, të lutëm, që po më hajtë shumë bukë, të lutëm. Po jo me Motra, do ikë pastaj. Ku? Javën tjetë. Edhe unë do ikë javën tjetë. E pa, pra, unë, që më ke kërkuar e kam berë? E? Që më ke kërkuar e kam berë? Ti? Po, të gjitha. Qa, ha, i dërgove dentistit që të thash, i dërgosh. Për të thash është e djelë, jam pushim. A, si dërgove. Të i dërgoj. S'ta bëj. Aman. Oh! Unë, po, më përshqit. Më bërë fajnë. Unë, më kollaj shkujtë e baziku tani, se sa të të bëjtë tost. Nuk ishte imbyllur. Nuk ishte imbyllur. Kushina ishte imbyllur e pash. Marë telefonu në pyes, po të. Po të betoj. Të betoj. Mos bëshdo. Ha, të lutëm, një tost. Po të betoj. Po të betoj. Njërës desha një tost, pa tje ku ullëm. E kishin të imbyllur kushina. Digjojtë edhe Klajdi që shtyp. Edhe tani po më hajt një gjë e vogël, nuk e se po vdes, po s'kemi patatina, po të kishim patatina, nuk kisha kartë. Si kalove? Shumë bukur. Edhe unë. Po kënaqja. Edhe unë. Kënaqja. Edhe unë. Unë çdo tavolinë që ulem, thënë, ti je shumë e urtë, shumë kështu, shumë ashtu. Unë nuk di të flas. Njëherë, prit, njëherë, dy, jam e paketurshme, po pastaj hapem, nuk ka që jam gjithmonë kështu, po thjesht. Kur ke pastaj një lafazane në tavolinë, që s'ti lera të flasësh, që fillon. Edhe flet kështu. Pastaj ç'o të thuash? Nuk ke ç'të thuash. Edhe hajde ti të flasësh e të ndalova. E, 2-3 herë. Kur? Bëj shaka. E dini çfarë, kush është realiteti? Jan tani nuk të ndërpreva për çfarë.
Se, se arroj unë pak më mirë. Flasëm, Elena do të thot një gjë. Edhe flet me personin që është atje, unë jam këtu. Elena flet e më bën reazela të ta them në greqi se unë nuk di ta se arroj. E i them, ha, e ma thot, e unë pasaj mundem t'ja se arroj personit tje. Edhe, e i dhe unë. Ju thash, e para, me të parin që fillova që thash e para? Nuk dit flas. E para okay. Që te ishte që motra ime është me bukura në botë. Mirë, okay. Po të flas, po të kem një njeri që është nga Greqia në tavolinë, e kuptoni që jam një njeri tjetër, jam një njeri ndryshe. Nuk është që nuk mundem të flas, se këtu e komunikojmë, më kuptoni, ju kuptoj. Por kur jam në një tavolinë e kam një mendim që dua ta shpreh. Ndiem sigurisht nuk do ta them mirë në atë moment po, atë që kam te mendja ime. Po ta provoj, po e provoj më shumë me ty që të njoh, pastaj me njerëz të huaj, do thon njerëzit ç'a thot kjo, ç'a ka te truri vet. Po të do të ndihmoj motra. Ah, këto janë muhabetet tona. Oh, you are so beautiful. Kur ishe vogël e vishe këtë kapele. Më shkonte? Po. Edhe tani më shkon. Të shkon. Je, një super mega yll. T'ju them diçka tani una, se kjo fillon me bla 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 e harën gjërat e rëndësishme. Porositëm taksineve që thoni, që të kthehemi në shtëpi. Edhe hym te taksia, edhe doli, ishte goc, ishte hera parë që më ka dal goc. Po, ishte. Edhe ishte një goc mjaftueshëm e pamshëm kështu, domethënë në pamje ishte bukur goca. Edhe doli nga taksia diçka të jipte dikujt, nuk e di çfarë, e që kishin haruar te taksia, edhe duke u futur në taksi, kalon një makinë me katër çuna. Po. Atje me iku mandja mua. Atje hyri dhe janë makin, pasaj edhe isha, ishim të dyja. Por e file, ishim kështu. Ishim kështu. Të dyja. Se kaluan e fillovin të thonë, taksiste e ti, ajme bur, ajde këtu, lere taksina me mua. Pesh quna në makin kështu të gjithë. Në dritare, që faj ka jo ta një goce që thjesht kalonte, bante punën e vetë kalonte, thjesht egziston. Kështu si flasin E keni, e dini, e dini, goca jeni shumë isa. Ma, kur ndodh kjo gjë më... Më bën një ding, më bën ding në kokë. Në me hemë ndoj që po të kisha mundësi në atë moment t'ja fuzën në to patit. Po, ti një. Po ta kisha thash mundësi, e di që se kam, thash po ta kisha. Kur do kaloj në level super saiyan në palester, që do mundem. Esh, pa, esh gjë me shpifur një qumë që e bën këtë gjë. Esh e sigur që ajo gocë nuk do reagoj ndaj te, do me thënë. Ajo gocë i bëri një gest me duart, me një gisht nga duart, që e kuptoni ju. Edhe u fut brenda. Si, e normale. Si, normale, që do thosht ajo, a, po, sa të mira që jeni juve, dim, hajde të futem edhe unë në makinë me ju. Unë gjithë jetën time, po prisja në orën 12 natë që po punoj akoma. Nuk kuptoj mentalitetin e çunave që bëjnë këtë. Qa besoni që do ndodhë, që unë do them, oh, wow, volën, këto qunat, bo, qa besoni që do ndodhë me këte që bëni që thrisni në rrugë, do qeni nuse, apo qa, apo do ndjeni gango, se po të jetë të ndjeni gango në këtë mënyrë, në base nuk jeni, a? How is life being a woman? Dhe pashtu, ndërso me lanën në rrugë në dark vet. Tani jam gati për një tost, gato që ka të motrës. Po, do të haj, sigur, të tostë. Oh, prit, prit, shikoni si e ngre Eliana. Haj. Motre ima shumë e forë, po në të jeni kuptuar. Një, dy, tre. Sa fort e ngrita. Kam haruar që bëj vlogun. Kështu që mirëmëngjes nga dita tjetër. E hap këtë vlogun te salloni i Enit. Jemi këtu të dyja me motrën. Unë i bëra flokët. Unë barova me flokët e mi, po nuk i tregova që. Tani është rreth e motrës, ja. Eni të lumshin duart për flokët që më bëre. Ti gëzoni. Mbarova me flokët. Shihni sa të bukura që kanë dalë, sa na shkojnë të dyjave kjo prerje. Kjo krefja, krefja. Po edhe prerja na shkon. Edhe prerje, edhe krefje, edhe të gjitha, po. Edhe tani po shkojmë një xhiro te baziku, të pim kafen e dytë. Po, po. E kafen po, e dytë e një tost. Edhe një tost se nuk jemi ngrënë akoma, mëngjes edhe jemi të dyja kështu të kputur, a? Edhe pastaj. Edhe të themun na dhimbjen time, miku burri. A po, iku Klajdi.
Edhe motra është në këtë situatë. Iku edhe ka e zgjuar në orën 4, shkreti as nuk më zgjovi që ta përshëndesja as asgjë. Hap syt në orën 9, po më binte Ezile e Sklajdi e më tha Rita. Jesh po ti, as nuk më zgjove fare të më përqafosh pak, më takosh. Jo tha se po flie, tha më erdhi gjunaf. E shikon sa burr të mirë ke. Po. Iku Klajdi se fluturonte në orën 7 të mëngjesit, kështu që iku nga shtëpia në orën 4. Unë nuk ndjeva asgjë për veten time, pas motra që ishte. Ishim bashkë në dhomë. Edhe këto janë të reja tona. U qëm nga kafja. Ndërkohë neve deshim të hajmë, kryesisht. Edhe kafja e bazikut ishte mbyllur. Guzhina, më falni. Kështu që nuk hangra, përfundimisht. Ndihemi që do bijem poshtë. Por, nuk shkojmë të hajmë ushqim tani. Jo. Pam dje që është hapur Rosman Lala. Këtu te lagja. E më tha motre që është diçka që ka produkte gjermane, këtë janë dej nuk kam kuptuar shumë. Edhe më tha që mund të ketë edhe gjëra të lira. Edhe shkojmë të hedhim një sy neve. Në Gjermani ishin më të lira se në Itali gjërat. Në Shqipëri mund të jenë më të shtrenta. Do i shohim, do ju themi. Rikthimi në shtëpi. Vajtëm të Melisa, morëm dy gjëra të hajmë. Motra, ma sjell pak edhe ato, ti të regoj pak atë që mora. Të Rosman, se mora 2-3 gjëra. Nuk ishin gjëra të lira. Më liri gjenë në jashtë, dhe me thënë edhe në Athin janë më të lira, edhe në Itali që i ka marë motra janë më të lira. Edhe ma di ishin me ullje këto që mora. Edhe prap ishin më të shtrenta. Ka marë këtë këtu, e cile ishte me ullje e mora 4.000 lek. Edhe është një setting spray, sepse unë... Prit, që përdorë do njerë. Kisha provuar një setting spray nga motra, e pash që më pëlqevi, edhe thash le ta provoj këtë nga Essence, Keep It Perfect. Edhe me që nuk kisha marrë dhe motra me vete, setting spray nuk kishim fare për këto ditë, tham le ta marrim ta kemi. Pastaj, mora një lak, por është në mini size, në travel size, sepse unë e përdor shumë lakun kur i kap flokët mbrapa si që kisha kapur dje, por nuk kam mundësi të marr gjithë ato të maten që kam mund të shtëpia për shembull, se nuk më mund të zgjidh tjetër pastaj te çanta. Edhe thash le ta marrim, duket kjo sa bante. Nuk e mbaj mend vallaj. 2-3000 lek më duket bante kjo. Nuk e shija vlen për shmimin, por është e sigurt që gjithmonë kur ble mini sizes janë më të shtrenta. Pastaj mora këtë këtu, e cila është një prefse. E mora për lapset që kam për buzët, sepse ajo tjetër që kisha në Athinë më shprishur, me vete nuk kisha asnjë, kështu që thash le ta marr. Kjo duket bante 1.40. Po. Edhe kjo ishte nga Essence. Pastaj motra mori këtë këtu, e cila nuk ishte nga Rosmani, ishte nga një dyqan tjetër që kishim këtu te lagja. Edhe mori për flokët sepse përdorte timen kaq kohë që unë kisha marrë me vete, motra nuk kishte marr. Edhe mori 3.50, që për neve janë shumë, se në shenjë gjejm, domethënë, 5 të këtilla me 3.50, jo 1. Sa e ke marrë ti atë? Unë këtë. E po. Aureca. E po. Po e kam marrë në Jumbo për shembull unë këtë. Edhe ka që ishin blerit tona, motra mori në Rosman edhe një ashtu. Unë marr setting spray këto gjëra, motra merr si quhet ajo? Ajo është për të larë rrobat. Për të larë rrobat, për erë të mirë për rrobat. Për erë të mirë për rrobat. Amorbidente. Ajo. Të hajmë tani, po. Çim. Jemi bërë gati, jemi veshur me motrën, po vrapojmë se ka arritur blu taksi poshtë. Që mi lëmë lekat në blu taksi për këto ditë. Po. Ere kujem? Gjithë më të lekat që ka marrë me vete në Shqipëri, ka nikur në blu taksi që ta dini juve. Qelsat? Nuk e di. Qelsat e shpis? Nuk e di. Edhe jemi bërë gati, do shkojmë në qender, të takojmë me Rean, që është një youtuber tjetër për juve që nuk e dini. Edhe po vrapojmë, edhe po vrapojmë. A që mos ju tem që po vrapojmë. Tukutu. Outfit of the day për ne të dyja. Kemi veshur të dyja funde të shkurtra. Motra ka veshur fundin tim, unë kam veshur fundin e motrës. Edhe këtë bluzën është ajo bluzë e reja që jo kishe treguar për juve që e mbani mend. Mua më pëlqen shumë si të rinë kjo bluzë me fund. Shumë. Edhe mua më pëlqen. Edhe bura sot sepse ka një diell, po një diell kur ju them një bab. Nine more better do. So why do we do this dance? Erdhëm në një lokal që quhet Bazal, në Tharea Cine. Nuk e dinim, por ja ju e dini që i di këto lokalet në qendër edhe e kupton shumë se ne. Kështu që erdhëm këtu ulëm edhe po e presim. Na tha që për pak do jetë këtu. Vendi duket shumë i bukur. I them motrës show të bëjmë ndonjë foto. Shumë estetika ime këtu vend. I like it very much. I like it Picasso. Your lips spoke softly. You seem to like me. Right place, right... Uri, këthem në shtë.
të pi, te fresku, kardon bukur. Oh, ka erdhur mami me babin, makinë e babit është ajo. Apo jo? E kam thënë, erdhur mami me babin. E kam thënë unë te vlogu që do vi mami me babin. Re, është makina e babit, prit pak tani, erdhën. Prit? Po, ajo është. Ajo është. Është mami në balkon, në përshëndet. Je lumtur? Jam shumë e lumtur. Që do shikosh mamën e babkën tënde? Jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur. Ah, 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 tu ku tu, tu ku tu. Oh! Ja, së të tu, Lamo! Mirë se ju. Gjeto! Ja, së morajkëm. Ne prestim në akoshe t'juve, mirë se. E! Bim, këtu bim dherës. Neve, bredim, bredim neve. Jo, jo, mori telefoni, thot do vonojm. Skaj, skaj, skaj. Sa qupat bukur e kam unë man. Aman, aman, sa të bukur e kam unë të qupat. Erdi mami këtu edhe nga ka sjell nga fshati Petanik. Nga ka sjell një tjetër që kjo është me pule dhe kjo është si pit. Duar Petanik është, një me mishpule. Petanik janë të dyja, po. Në thamë mi që në ka bërë nëne dhe Ravani. E të mirë i kishtë të bërë nana? E po. Përkejshë e dhe bëndë të nana familia. Nga ka sjell edhe këto këtu mami që janë në mbëlsira në qerasi një... Një ishë komshia në prejnjës. Këshu që shumë falemderit e të mirë. Edhe ja, porim këtu të treja, po bëjmë mua bet. Babi ka vajtur të marë bukë. Këshu që po presim edhe babin të bëjmë të katër. Ashtu thot, ashtu thot, se në base e shullur të lulishe që i ka munguar. Përshëndetje, jam Elena e editimit edhe kuptova që asë në këtë blog nuk kam bërë mbyllje, si gjithmonë unë. Tani jam pak e zen me undën, e kam gjithë të kuqe, po mos më vini re. Desha thjesht t'ju them falenderit që pat këtë video, po keni arritur deri në këtë pik. Më lini një zemrushk mov poshte komentet. Përfundimisht, në këtë blog nuk ju thash kur pse erdhëm prindrit në Shqipëri. Erdhëm sepse do shkonim në Prag, siç edhe vajtëm, do t'i shikoni të gjitha te vlogu i radhës. Kështu që unë ju përshëndes, mirë pashim, dhe shihemi si gjithmonë te video e radhës.